pjesa jonë, në familje Morina e gjërë. Përmes Jahirit e gjithë juve e visin i familjes që keni kontribu shumë, edhe keni me, keni, keni qenë edhe keni mbetë gjithmonë në vijë kombëtare, duhet me konë krenar për veprat që i keni bërë, për, për kontributin që i keni dhënë, dhe vazhdoni të jepni, jeni familje që s'jeni vlefshëm veç për veti, po edhe për shoqërinë, për gjithësi. Këto deka për qatë rrugë jemi të gjithë, herët a vonë, gjithë do të përfundojnë qështu, po mirë sa të jetojmë me me jetu mirë, me bo vepra të mira, fjalë të mira, me bo miq shumë, a na jemi të nderuar si familjen e Julius edhe Gipën e kemi edhe mik të afërt. Juve gajret sa të mundi mos u mërzitni, qëndroni të fortë qysh gjithë e gjikon, Inshallah hera tjera veç përgëzime vijnë për familje. Zoti ju nderoftë, kënaqësi. E këtu ishën pamje për ngushëllime, që e lijem vllavin e Gipës, tash në librin e kujtimeve po shkon General Agim Çeki. Ju përshëndes nga fshati Malësi e Vogël, Ish Radosë, domethënë si çdo fshat tjetër, edhe këta e kanë bo odën tash që po bojnë apo fshatra për raste vdekje, për ngushëllime e raste tjera. Isha bashkë me Milazimin, po ashtu Milazimi i ka dy vllazën vra, edhe me Rejmen vllavin e dëshmorit. Hecim. Ju rrit nera dyve. Ajde Milazim. Në pasa që e taku.